Përshëndetje të gjithëve. Sot është dita e 21 e trajnimit. I rikthemi trajnimit, i rikthemi normalitetit. Ka ditë që gjërat nuk shkojnë mirë, ka ditë që nuk ndihemi mirë, që nuk kemi fuqi të vazhdojmë ato detyrimet, ka ditë që një thik shumë e mprek na i prish atë programin. Për çfarë bëjmë të nesërme? Me forcë, me kurajo, bukur bukur, vazhdojmë programin. Atëherë, sot do të flasim për një temë shumë të rëndësishme. Mund ta kisha bërë edhe dhjetë trajnimin, por është tema aq e rëndësishme sa do fokusin tim 100%. Bëhet fjalë për ankthin dhe fëmijët. Do flasim se si ndikon ankthi te fëmijët dhe do flasim për kërkimet e ndryshme shkencore që janë bërë, se si ne duhet të reagojmë kur fëmijët përjetojnë ankth. Atëherë, të gjitha këto strategji që ne do përmendim, se si duhet, si mund të ndihmojmë ne prindërit, fëmijët, ose jo vetëm fëmijët tanë, mund të kesh një bes, mund të jesh edukatore, mund të jesh mësus, edhe ke marrëdhënie me fëmijët, normali që duhet të dish se si të veprosh kur fëmijët përjetojnë ankth, sepse ankthi është një çështje që ne nuk mendojmë se fëmijët e përjetojnë. Me thënë një shqetësim i vogël që fëmia ka, ne na duket më se normale, themi hë më se fëmijë është, e përjetojnë ankthin një lloj si ne të rriturit. Pra mosha nga bëhet fjalë për moshën deri në 12-13, sepse pastaj do flasim për ankthin te adoleshentët. Do të thënë deri në moshën 12-13 vjeç. Kur themi fëmijë referohemi kësaj grup moshe. Atëherë, si që kemi shpjeguar më përpara të video të ankthi dhe të shqetsimit, se si shqetsimi lidhet me ankthi, se si është e vërtetuar në bazë të kërkimeve të ndryshme shkencore që në fillim është ai shqetsimi dhe pastaj duke vazhduar çdo ditë i njëjtë shqetsim, fillojnë ato shenjat në trup. Me thënë është diçka psikologjike e shqetsimit dhe pastaj fillojnë ato shenjat në trup që quhet ankthi, fillojnë shenjat e para të ankthit. E njëjta gjë ndodh vetë fëmijët. Fëmijët mund të kenë arsye të ndryshme dhe shkaqe të ndryshme për të përjetuar ankth. Fëmijët mund të kenë shkaqe si në shkollë. Shumica e rasteve janë që përjetojnë ankthin në shkollë. Pse? Në qoftë se do pranohem nga shoqëria, çfarë mendon shoqëria për mua, shoku ose shoqja do më flasë sot, diçka e tillë. Fëmijët i përjetojnë që të gjitha këto situata. Në bazë të kërkimeve të ndryshme shkencore, arsyeja numër 1 që fëmijët kanë ankth dhe përjetojnë ankth, fëmijët e një moshe të vogël, do mundojmë ta them me një term që mos të jetë shumë i neveritshëm dhe i shpifur, është kur nxjerr. Ose më saktë ta themi, okay, kur vjell. E di që është diçka e neveritshme, por ne të rriturit është dihet që ç'a ndodh. Mbarojnë punë dhe ikën kaq është, ndërsa fëmijët kanë një humbje të kontrollit. E humbasi kontrollin për disa sekonda dhe për ata është për trurin e tyre, sepse nuk është i maturuar tamam që ti mendoj dhe ti analizoj gjërat plotësisht. Për trurin e fëmijës kjo gjë është humbje e kontrollit, e percepton shumë keq. Dhe i fillojnë shenjat e ankthit. Dhe çfarë? Sipas studimeve shkencore, ka pas fëmijë që thjesht nga ideja që do nxirrnin, thjesht nga ajo ide, e stimulon edhe vetë, nga ankthi, thjesht nga ankthi. Dhe kjo gjë i privonte për të bërë ekskursione të ndryshme, për të shkuar te shtëpia e shokut ose e shoqes së ngushtë. E kështu me radhë. Pra, ky është shkaku kryesor që fëmijëve ju shkaktonte ankth sipas studimeve. Flasin për çdo fëmijë ndryshon varet. Pastaj nuk po flasin për ata fëmijë që rriten fatkeqësisht familje problematike me sherrë në familje, me prindër të alkolizuar. Për ata, domethënë janë ato shkaqet më madhore. Flasim për një familje normale dhe një fëmijë që rritet në një familje normale. Shkaqet e tjera pastaj te grupi adoleshentëve janë këto, pëlqimet e moshës, domethënë do më pëlqej shoqëria mua, do më pëlqej shoku, do më pëlqej shoqja, mua pëlqeni vajzë, nuk e di, do më pranoj, s'do më pranoj, më pëlqeni djalë. Gjërat e tilla domethënë këto i shkaktojnë shumë ankth. Çfarë duhet të bëjmë ne kur fëmijët dhe adoleshentët përjetojnë ankth? Në rastin e fëmijëve, gjithmonë duhet të mos ta ndalojmë. Mos ta ndalojmë dhe t'ju themi që siç bëjmë ne prindrit që nga që bëhesh me rak, okay, unë jam nënë re akoma, nuk përse kam përjetuar vajza shumë e vogël. Po okay, përgatitem, ose më saktë kam hasur këto përpara e zëmë mbesën time që e dua shumë dhe kam qenë shumë e pranishme gjatë procesit të rritjes së saj, domethënë sikur e kam fëmijën tim dhe atë. Dhe në rastin kur kanë ankth fëmijët, nuk është mirë që ta ndalosh direkt, ta ndalosh edhe të thuash siç bëjnë prindrit që
që do që të shkoj mirë, jo mos është jetë so, po ti e fare, po qa ke mos e vritëm të që do që të shkoj mirë, ose ema do i lësh këto ti, ata prindër që nuk është se kanë dhe shumë komunikim, do i lësh këto gjyra ti, bol tani, vazhdo ullu, bëjt e tyra dhe aty mëso, dhe qëfar e blokojnë fëmijën, e lën, nuk japin mëse që fëmija të hapet, të flasit, të komunikoj, të shprej ankë, atë shqetësimin që ka, qëfar lloj shqetësimi është kjo nga ana psikologjike, si e mendon fëmija në mendjen e ti, që kjo gjë pastaj i shkakton dhe ato simptomat në organizëm, okay? Që fillon mund të ketë përzierje, shkonderia aty sa fëmija nxjerr pastaj nga ankthi e kështu me radhë. Atëherë, nuk duhet kurrësi ta ndalojmë fëmijën ose të mundohemi ta rregullojmë situatën. Do tërhiqemi, është gjë më e vështirë që prindi mund të bëj, por duhet ta bëj për të mirën e fëmijës. Do tërhiqemi te çfarë? Të qëndrojmë aty, të do i thuash, çfarë të shqetëson? Pse je shqetësuar? Jo me kërkesë llogarie, me shumë qetësi, pse je shqetësuar? Si mund të ndihmoj këto dy gjëra? Çfarë ka ndodhur? Si mund të ndihmoj? Pse je mërzitur? Pse je shqetësuar? Çdo gjë komunikimi duhet të jetë me tone shumë të ulta dhe me shumë qetësi. Sado ankth të ketë shkaktuar ankthi fëmijës, se normalisht e shkakton, nuk duhet kurse si të ndikohesh dhe ta tregosh, duhet të jesh shumë i qetë dhe të komunikosh me fëmijën. Çfarë ka ndodhur dhe çfarë të shqetëson momenti që fëmia fillon të hapet, për shembull që jam e mërzitur se do ikim në ekskursion, po shoqja ime ngushtë, nuk e di, nuk më ka qef mua, po rri më shumë me atë tjetrën e kështu. Atëherë ti do i thuash, po mirë, në rregull. Do ulemi bashkë dhe do bëjmë një plan. Në bazë të kërkimeve të ndryshme që janë bërë, një njeriu që ka simptoma ankthi, sidomos fëmijë adoleshent, fëmijë dhe adoleshent, duhet i përmendësh fjalën plan, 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 plan. Pse? Sepse atë ka si kështu si shpëtim. Momentin që ti thua do bëjmë planin bashkë, planin, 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 fëmia direkt e di që ka ku të kapet. Kapet diku që mund të shpëtojë nga situata. Atëherë, do përdoret plani A B. Nëse plani A nuk funksionon, atëherë kalojmë te plani B. Që ta shpjegojmë nga e para, duhet të bëjmë dhe një video prapë nga fillimi, ndërkohë që videon e kemi bërë njëherë, do i ktheni videos të ankthi, funksionon një lloj si për ne të rriturit, vetëm se me fëmijën ka diçka. Nuk do ta bësh ti planin e fëmijës, por do ta lësh fëmijën të udhëheqi, aty ku ndihet fëmija më i sigurt. Do me thënë, ajo që jep më shumë qetësi fëmijës, te ajo gjë, aty do e bëjmë planin, aty do fokusohemi. Dhe ti normalisht që do e ndihmosh, sepse fëmija nuk është se është i aftë që të bëj ato mendimet strategjike dhe të bëj plane të mirëfillta, por ti jep atë iden. Për shembull që, okej, në qoftë se Ina nuk më do mua se do të rri me, nuk e di, me Albën ose me Adën ose nuk e di emra, po unë s'kaj që mua më pëlqen edhe Angela pak. Atëherë çfarë ti do bësh një plan, do i thuash në qofse Ina nuk rri me ty dhe shkon luan me Albën, ç'a do bësh ti? Ti shkon luaj me Angelën. Dhe fëmia ndihet pak më i sigurt, okay. Po në qofse nuk më do dhe Angela mua mami, ç'a do bëj? Atëherë çfarë do krijosh një plan tjetër? Po në qofse unë mërzitem edhe qaj aty te ekskursioni, po në qofse unë trëmbem te shtëpia e shoqes që do flet, ç'a do bëj? Atëherë plani B do jetë gjithmonë që do më marrësh mua në telefon dhe do vi unë direkt. Kjo është gjëja që fëmijës jep më shumë siguri në botë, që prindi do jetë aty kur fëmia të ketë më shumë nevojë. Plani A, në qoftë se ndodh që kjo nuk funksionon, ti do bësh këtë. Ama në qoftë se nuk funksionon dhe kjo, atëherë merr mamin në telefon ose papi dhe ne do jemi aty për 5 minuta, për 10 minuta sa bën rruga, do vim të marrim. Kjo është e gjitha. Atëherë me adoleshentët është pak më delikate situata. Pse? Adoleshentët janë, si mund ta shpjegojmë tani, janë atë fazën që përveç pjesës së hormoneve që nuk është se janë plotësisht, nuk e kanë veten në kontroll as pak, janë si ajo shtëpia që fillon, domethënë, okay, a ke bërë dhe muret të gjitha, e ke sullatuar, është gati, tani ngjelle të bëjmë arredimet, ta mobilojmë nga brenda. Edhe është rrëmuj në fillim, futi të gjitha brenda, një herë vendose aty, një herë këtu, ku shkon më mirë, ku është në formim adoleshenti, është gjithmonë në formim. Vërtet është ndërtuar baza, por është në formim, është pjesa më e rëndësishme tani, se si do duket ajo pamja dhe çfarë, kurse si nuk duhet ta shtysh, ta ngacmosh ose ta bllokosh. Adoleshenti kur ka ankth, kurse si ti nuk duhet i thuash mos u shqetëso, jo, jam unë këtu do të ndihmoj fare, lëre të rriqu mbrapa dhe thuaj, çka ndodh? Si mund të ndihmoj unë? Mund të bëj unë ndonjë gjë të ndihesh më mirë? Jo, do të thot në fillim, se kështu ndodh, jo, më lëre hat, andaj këtej. Je i sigurt që s'ke gjë, se nuk më duket shumë vetvetja, nuk duket shumë i lumtur. Me shumë qetësi, sidomos me adoleshentët, duhet të praktikoni rregullin 5 sekondësh, 5 4 3 2 1, të qetësoni veten tuaj, të jeni shumë të qetë në mënyrë që
t'ju hapet fëmija, sepse ai është qëllimi që fëmija të arritë të hapet me ju, të komunikoj, të flasi, sepse në qëfë se ju e kuptoni shqetësimin që ka fëmija, dhe po nuk sa ju a do diçka një zgjidhje në moment ose një plan në moment, të pakten lexoni diku, pyesni diku, i shkruani diku, konsultojeni, në qëfë se problemi është aq madhor, të konsultojeni edhe me një profesionist, me një psikolog, është mëse normale. Çështja është që të jeni shumë të qetë në fillim, mund t'i flasi me nerva fëmija, mund t'i flasi edhe me ofendime ndonjëherë adoleshenti. Pse, sepse është çështja e hormoneve. Është mëse normale, jo çfarë duhet të vetë përmbajeni, të qetësoni veten, është gjë më e vështirë, e di po. Qëllimi cili është? Të jemi sa më afër me fëmijën, të dim çfarë shqetëson fëmijën tonë, që mos të ketë pasoja për gjëra më të vështira më vonë. Atëherë, kurse si adoleshentit, nuk duhet t'i themi e ja të bëjmë planin bashkë, jo. Ke ndonjë ide? Duhet ta pyesim gjithmonë. Me adoleshentët gjithmonë do e pyesësh, gjithmonë. Lëre të japi iden, lëre të thotë fjalën, lëre të hedhë hapin, asnjëherë mos i dil para. Thjesht do të qëndrosh, do të tërhiqesh dhe do presësh, okay, do japësh gjithmonë kurajo, do japësh gjithmonë qetësi, por kurse si mos prit që ti jesh ti e para që do japësh iden dhe ai të jetë i lumtur me këtë që jo, kurse si. Atëherë, ti hedhë një sy shpejt e shpejt. Për ankthin, shqetësimin, si funksionon në tërësi, kemi bërë videot më parë. Kjo është e pak më specifike për fëmijët dhe adoleshentët, që të lidhni të dyja këto se si funksionon ankthi dhe ato metoda dhe plani AB, ta studioni në mënyrë pak më të mirë fillt, ktheuni te videot më përpara që kemi bërë. Atëherë. Çfarë do thoja? Është shumë e rëndësishme, si për ne të rriturit dhe për fëmijët dhe për adoleshentët. Në qoftë se çojmë në mëngjes dhe gjë e parë shikojmë telefonin ose laptop ose kompjuterin ose ndezim televizorin diçka e tillë, çfarë ndodh? Ndodh që ne futim botën e jashtme këtu brenda. Me çfarë nuk e lejojmë veten që ne të mund të jemi të qetë për të vazhduar ditën. Sa ka mami? Me çfarë? Ndodh që fëmia zbret nga dhomë e gjumit, më thani, tani dojmë pak në televizje. Zbret nga dhomë e gjumit me telefonin në dorë duke parë në YouTube. Mund të shikoj video, kukulla, gjërat në ndryshme, çfarë ka fëmija dëshirë që të shikë. Kjo është shumë e gabuar. Është shumë e gabuar. Sa herë kemi rast se kemi parë që fëmijët janë të fokusuar gjithkohë me telefonin, gjithkohë. Kjo nuk është e saktë. Dhe çfarë ndodh? Duhet t'i shpjegosh fëmijës pse rutina e mëngjesit është e domosdoshme, por ti nuk ja shpjegon dot këtë fëmijës kurse si me fjalë, ja shpjegon me vepra duke bërë ti shembulli. Prandaj themi që rutina e mëngjesit është shumë e rëndësishme. Prandaj themi që duhet me patjetër momenti i parë 10 deri në 30 minuta të para që ne çohemi, duhet patjetër të jemi shumë të vëmendshëm me atë që ne çfarë bëjmë. Pse? Sepse ne harrojmë, por që kemi dikë që na vazhdon gjithmonë aty që janë fëmijët. Dhe fëmijët, sado që ti t'i thuash të bëj diçka saktë, po se bëre vet, fëmia është e pamundur që ta bëjë. Atëherë, rutinën e mëngjesit duhet jemi pak të fokusuar të rutinën e mëngjesit lidhje me fëmijë. Do mundoheni që t'i mbushni mendjen fëmijës që pse nuk duhen telefona, ekranet, gjitha këto të pak të gjysëm ore të parë të mëngjesit, të gjysëm orarshi. E tham që për adoleshentët mos kriju asnjë plan, gjithmonë do i lësh që të japin ata idenë e parë, të kryojnë ata planin, të hedhin ata hapin e parë. Gabimi kryesor që prindi bën, që ne prindrit bëjmë, kur fëmija është duke përjetuar ankth, në atë situatën ankth, dhe është që i thua, është çdo gjë okay. Është çdo gjë okay. Ky është gabimi më i madh. Nuk duhet t'ia thuash këtë fëmijës se çdo gjë okay, sepse nuk është çdo gjë okay. Fëmija ka diçka që po e shqetëson, përderisa ka simptoma ankthi. Në qoftë se ti i the çdo gjë okay, e ke mbyll komplet atë mundësinë që fëmija të hapet me ty. Nuk duhet t'ia thuash kurse si këtë fjalë çdo gjë, okay? Duhet t'i thuash vetëm çfarë ka ndodhur, ke dëshirë të flasim bashkë, të tregosh sa më shok në ato momente, se sa prind më shumë shok. Kjo ishte e gjitha atëherë. Është një plan në fakt që tip programi që quhet Nga shqetësimi te fitoria, e ka bërë autoria e programit së bashku me skuadrën e saj, e kanë bërë në mënyrë që është në formatin PDF, dokument që mund ta dërgoj me email. Kush nga ju që është prind adoleshenti ose prind që ka fëmijët që mund të përjetojnë ankth ose diçka të tillë, të më shkruaj, të më dërgoj një mesazh dhe me shumë kënaqësi do ja dërgoj këtë me email që ta keni sepse është dokument vërtet shumë i rëndësishëm. Ky është trajnimi për sot. Ktheuni edhe një herë të gjitha leksioneve nga e parë dhe mos harroni, praktika është
rëndësia me madhe në të trajnim. Ti praktikoj, ma to që jemi duke mësuar.